Kërëmi që nuk janë raste e, në fakt e, jo, jo fort të shpeshta, e, në aspektin që kemi patur edhe vjetë, raste të tila mm -hmm. edhe për para dy vite, shpra lajme të cilat e kanë marrë vëmëndjen, madje vjetë në Mosgaboj ka që një familje në zonën okay. e veriut, vetëm për shkak të një problemit të tila. Okay. Pra, ka raste, po cilat janë arsyet konkrete? Arsyet janë të shumë të. Fikës pari e para njërë vjen nga mënyra instalimit që kanë qytetarët banesat e tyre. Mm -hmm. E para njëherë, shumica e qytetarëve kanë një instalimit vjetra para videve në dhe nuk i përshtatën letemi kërkesave të kohës. Qëfar mm -hmm. do të thotë? Nuk është beras një investim në rjedin elektrik, nuk ka pa isi mbrojtëse, pra nuk janë të mbrojtur, mm -hmm. sepse qytetarët me aftonë në ndesë drita dhe punojnë pa isi, tonë jemi në regu, që që kemi drita, por Qerë. nuk është ka gjithjeshtë, në mënyrë që mos të arribë në pikën që qytetarët të jetën nga kontakti me rrymën elektrike të pak dhe 2023, ku ka pa isi e mbrojtëse, të pak të në vendet e Europiane ka shumë vite, por dhe në vendin tonë kanë hyrë që në vitin 93-94 për herë të parë, mm -hmm. dhe përdorën edhe sot.